Hvernig YouTube er að hvernig game er að mjög stærðan og game kosti víunni og metzi að suja ekki mjög báðið að vett um gett video ost Ndryshimi i emnit Chanelit Tash Ndikon një mirë që atë duni mi boju Kret ju që mendoni që është mirë Game Cost TV me Leon Chanelin e boni në koment hashtag Game Cost TV edhe komentoni ju të regoj tash gjatë videos qka me shkru edhe ju që mendoni me ndryshu me bo meci se shumica për juve kur të më shojnë rrug ma bojnë joj meci ku e meci edhe nuk ma bojnë ku e Game Cost TV po në baner unë e kshalon Game Cost TV në baner mu po tash nëse kini na i pytje edhe nëse kini diçka rreth meje se që të video du me përkushtu mi u këthy komente se nuk jom kon aktiv 3-4 dit du me thonë qëto 4 dit veç 3 video i kom postu du me thonë unë tuja 2 video gjithdo dit du me thonë tash i shduftu në mi post 8 video unë veç 3 video i kom nuk jom kon aktiv hit që t'jav edhe qështu që e kom e vazhdu edhe një 2-3 dit ndoshta mundona me kon aktiv po ju më nëzon me do pun që jem të i kry në ju mundeni me më kuptu i kena bo gati 20.000 subscribers ta shu dalë edhe një loj e re Ghost Recon thiret nuk du me lujt o e kom beten po nuk du me lujt pse po thom nuk du me lujt se kur e ku marrë Battlefield in beta kum qu level 20 i kum qeli zdi so arm po të në hek beta kur u dal full loja krej qato arm që i kom qeli dhe qatë level krejt restartohet bot për fillimit 0 qata edhe jom ka e pritoj me lujt po definitivisht kur dal loja 100% kena me lujt tash nuk dija ku me marrë në Xbox me lujt me atë crewin tem në Xbox a ku me marrë në PC me lujt këta me këta të mitë në PC shumë shpejt për një s'po thom veç nashta për një një muj e gjys nashta e marrë një PlayStation 4 Po jëm të këqyrë të menu se nështë adel Xbox nishë kjo i riu Scorpion Project thiret tash nuk dija me marrë qatë Xboxin e ri a me marrë një PlayStation 4 nuk dim me ndona po ju që kini PlayStation 4 shumë shpejt kini me mpo më mërmendje me juve të lujt tash qëfar lojave më vinë aty PlayStation 4 nuk dija zveq edhe qëfar e du me ble Kur tash qëfar lojnë me më vinë, është se une në Xbox i kom share lojnët, du me thonë, nëse e blej une një loj, muj me bo share qatë loj me Gagën. Si përshamu Gaga që i ka blej do lojnë, i ka bo share me mu, du me thonë, që to e ka për parësi Xbox i ka për parësi shumë atë mirë se PC-a do sende, pse? Se nëse une e kom një vla, ose Hamza është aty, edhe i kena dytë PlayStation 4, une e blej një loj, du me thonë përshamull GTA 5 e blej, mundet edhe Hamza me lujt, që ato veq e epi akontën në domladon edhe bashk dytë a i hin me adres vetë, veq e i vyn me akontemin me domladu që atë loj, edhe me lon të registrum akontin tem në PlayStation 4 shtina të registrum, veq mu kona ty, du me thonë veq e bon sing out, edhe hin me adres vetë, ku me adres vetë, tëna mundet me lujt bashk me mu online ose do lojna cita tjën multiplayer që thash une për mi blej nuk i blej se e jamar adresen të Zakit dhe pri asaj adrese që i ka e lojnat më vinë direkt mu normal kur blej une lojna i shkojnë atina e bojmë share që ajo është e mira për Xbox edhe për Sony pse se nëse Ti, me shok të ndin, do një me ble GTA 5. GTA 5 bën 50 euro. Ju nuk kini 50 euro, po i kini ka 25 euro. Ka 25 euro i epni dytë, edhe ble një lojnë edhe shvejtëzëni. Që ajo është e mira Xbox konzolave, Xboxit edhe Playstationit kunder PC-s. Në PC nuk është ajo mundësi, me lujt dytë. Me një lojt bleme, që veç u bo 3 sahati, që ta shu bo rafsh 3, unë e këm pas 3 me postu video, po që, se këm postu, du me thonë shumë pak video këm postu që to 4 dit, mundona më konë ma aktiv
Qëtë javë edhe në vazhdime po normal, shumë komente më kanë ardhë sa ekipi si në fort për nuk po ma luk po i lidzojnë aty dhonat në dhonat nuk po i lidzojnë aty abau që e kumë po pisin është nuk është e fort pisi e eme po krejt lojnë atë mundësh me lujt du me thonë me 350 euro ti mundësh me marrë deri në 400 euro mundësh me marrë që si shtepize si kur temen 12 giga ram procesori i5 gjenerata e 3 dhe 2 giga kartel grafike me qëto dhanat i hen lojnat du me thonë Battlefield Witcher 3 nuk po thonë me lujt ultra amo me pas grafiken perfekte edhe mos me të bloku me lujt shumë mirë edhe normal me ngjiru kur je të lujt me ndoni ju tash a me lojnë Game Cost TV a me ndryshu në meci pse jo mullë qëtu se që e ku e kom këtë pak ullë pak qëtu në laptop se s'po mullet në të karik plastike qëtu që e kom për kompjuter më duhet me bleni karik puni me a do në me bo blerje bash një dit du me shku du me bo vlog të ble karikin tash me 7 edhe 3 dit në vjen në Tezoki pi Norvegjis Gaga vjen dhe du me bo vlog të shku në aeroport me marë që e koj kom unë e këto që tu e kom pisin shumica për juve kanë vet kuj ki pisin që ka bo në qëtojën në dritat ju që si kini pa ju që jeni 3 32 është ekrani që kjo është 32 këto e luj që mundeni me krasu me mutar sa i madhër kjo është në nëmlesh mikrofoni o MCU 2 dhe i 100 ndo këtë të led dhe i 100 euro bon edhe Nokia ma e reja në botë është ma e shtrajta që e përdori për vloga është kjo ja o bëj gojë tash po spjegoj që akom headset shumica ka vetë qëfar headsetave që headsetave në tjeshta i kom uj me thonë ofër një vjetëve në është e i kom qashtu edhe besëmni se me që të qmim që e komar që të ndigju se me që të qmim që tash shashku me ble edhe njerë që të ndigju se më ka ndalë të mira shumë se kanë edhe mikrofonin në kabull që ju e dini sa o bëj unë e video me këto heq ma shumë nuk ju në ble se 12 euro heq ma shumë nuk ju në ble se këtë 12 euro që të i kom në tic zboxit qërë sa tjeshtë e më vjen me xbox po nuk mundën i me besu sa mirë në dijet kjo ma mirë se në telefon në dijet kur folë me dikon aty që të i kom 3 gjestika të xboxit edhe një brush zombe po brusha nuk është për dhomë po është për pastrojën e me to që ka e tash kjo është 32 kjo në nëmëq këtu e kom për telefon vendin qërën e qësh është për bëj kështu për mu pa ma mirë dhe që qeli e qes telefonin edhe e nxiroj veten po shumë shpejt si të nxet koha edhe pak du me dal në ketë dhoma ty mrenda ku i kum pas kompjuterin ma për para keni po atë vend ajo është bësh për me bo gaming në zonë edhe që aty du me dojtë si të nëzhet koha tash edhe pak se shumë ftoft veç muj me nëzheqet veç po nëzhet që kjo dhoma tona s'po nëzhet heq që është që që mund më ngri aty të lujt farlojnë qysh mi alon qanelit emnin a me lonë meci edhe një me më saroj që të e kom green screenin e se ju habit green edhe blue screen gjys këta e kom pa njëgjiros kush ka pa video këta e kom njëgjiros vet me sprej kur ull na qëtu që karik veç e që esme njerë në bas ndryqimin e ku më ndrejsh vetë normal ju e dini dhe qërë mendimi kini ju me ndryshimin e qanelit emnin dhe nuk dija ku më thonë se dej me 14 shkurt nuk muj me bo live dej me 14 shkurt nuk muj me bo live pëse e ku më të bloku me për youtubes e ku më hongër një vrejtje që 3 muj e ku më hongër vrejtjen së muj me bo dhe puna që kom dështë kishë me bo dalavere me bo miliona me 14 që blokohë që shtu që gjithë dit gjithë dytë në ditë kini me më pas gjithësore ku më lujtë gëtaja gjithësore ku më lujtë një loj tjetër gjithësore ku më lujtë
Ni natë ku me konë une me gafin live të gafi, ni natë gafit të une live me mua dhe qështu që e kush bënë për youtuberave live na do na me shku për shambull të tjetri, me hartë të tjetri, me qështu që e mu shpërnda puna, mos me bo live nikosisht se me më këshyru mu 2-300 vet, ato 2-300 vet, ato 2-300 vet, kur jena të bo nikosisht live, kështu ma mirë. Endojmë kohën edhe unë e bëj live me dikon për youtuberave, ju që një matë mirë shikust vini edhe në këqyni. Kur bënë dikush tjetër live, na shkojmë bashkë me juve të tjetër kush. Qështu që e mos rani me bo share qëtë video edhe kalëzëm një qëfar loje nesër kini qef me pas, po qëre tash. Unë i lidzej komentet, se sot kom kohë për video edhe për me lidzu komentet, normal edhe me këtuj. Po mundu edhe son të bile me bo një 10 minuta një video, me bo sa ma shumë funny diqka, me marrë ngëta diqka edhe, pse komendu une me ndryshu emën e qanelit. Komendu se nuk kom plan non stop mu marrë me gaming. Normal, gjithë dit ka një video gaming kom e hi, po kom plan edhe me bo vloga. Juve që ju pëlqen vlogat kini mu knash. Po me mërmeni dhe tonëve ju pëlqen vlogat. Edhe kadal kadale dona mi andushu krejt Game Cost TV, dona mi andushu një koncept me pas edhe lojna edhe vloga edhe tonat mi pas. Edhe komentime youtuberave tjerë krejt sende që na bin mend ideje të juja jenë mirë së ardhën të une. Krejt du me thonë që ka ju bjen mend mundën i me shkru shko këqyri a channelin tina, une shkoj a këqyri. Po nuk du me thonë që ta që une du me shku për fundi që se vitës, po ma vonë kur ndryshohet konceptin. Në qëtë video jo i kini detyr veç me shkru a me bo Game Cost TV, me lojnë Game Cost TV a me bo Meci, edhe që ka do një komentoni për loj, du me thonë hashtag Meci, edhe bëne gëta nesër ose hashtag Game Cost TV bëne gëta nesër ose. Qështu që sonte mund dona mi uqit edhe një video, se një mem duhet me besu me pakon une ma i ri nështa kisha pas ma pak obligime dhe isha marrë ma shumë me qanel te për një qito një vjetë ja ku më kushtu mendjen edhe punen edhe krejt cent ja ku më kushtu qanelit po edhe një me rezultatet ju ndalë shumë të mira po do në mundu ku më thonë synimi jem është 100.000, ku ti mbrim 100.000 qajo ondra jem e ku më plëcu dhe tëna që ka bodë dhe të bodë une ondrën tem e ku më plëcu koncepti ndrohet po gaming nuk largohet du me thonë gaming nuk largohet i tash une du mu ullë qëtu me ndreqet video edhe me postu o ju me po që veq u bo 3-11 une të nejt vend që me postu video si du me bo edit që të video me postu me njerë do në melshu tjetërin me hi tjetër gëta me bona një gëta ose diqka tjetër që kini votu ju po une qëtupe editoj këtu në laptop shala nuk më prishet kjo qenef edhe mos rani me bo share t'i shtym që tash hade hashtag ton që shko më thonë Meci ose Game Cost TV në ashta vlogi tjetër hin shumë shpejt une ju respektoj, ju e një matë mirë më falni që s'ko mujtë mi ju përkështu shumë kohë arsyja jeme të ju është mu arsytu une të ju është qështu që e mi ju bo me ftyr video mi ju afro mi ju këqyrë në sy edhe mi ju thonë fajmë deret më falni që s'ko mujtë që të dit një avë të fundit me këthy shumë komente po qështu që prej krejt zemrës prej krejt vullnetit për ju thëmë fajmë derit edhe njëra që po komentoni edhe më mërmendja një përgjësi e gjdo youtuberit në bot është bile njëra njëvë video facecam edhe me thonë fajmë derit tonëve se me bo veç qefin vetit unë aty me lujt lojna e mos më përkështu kohën juve është shumë palidhje edhe nuk mdohet mënyrë profesionale është mënyrë katastrofale du me thonë për mu kush nuk e bën video për fajmderit për juve absolutisht e ka notën
Zero, jo ash nesh nesh shumë, zero. Mos të mendojmë, doni me ditë se unë nuk mendoj veç për veti, po mendoj edhe për juve, me mujtë mi ju knaqë tonë, ju kisha knaqë. Që to fjallë kënë të mira, dikush edhe dikush nështë ta prekit, po së mandin, a u prek, a su prek, une e ndi veten edhe përgjithë se di veten se duhet bile njerë njavë me bo une një si video, si qëtash që i kumbo, ju thonë fajmë derit në sy, në sy. Shijem video në shumë.